dashur, ja erdhem edhe deri tek fundi i një nate mjaft të gjatë, i një fitorje të madhe, ku miku yni dashur, Mark Kirk, fitoi garën për senator. Tu jam me disa bashkëdetar, kemi ardhë edhe nga New Yorku, kemi edhe bashkëdetare tu, nga qyteti i Chicago, nga Illinois, cilët e kanë ndihmuar shumë fushatën e senatorit Mark Kirk. Me neve është Harry Bajraktari, i cili njëherit edhe është sponsorizus i udhëtimit ton. Harry, si po e ndin veten sot? Sot e kem një natë shumë bukur. Kongresmeni Kirk është mik i shqiptarve, është amerikani mirë, edhe Illinois ka shumë fat të madh se sot e ky fiton këtu. E një mik shumë i shqiptarve. Faleminderoj Lazin edhe shokët e tina për punë të mirë, për përkrahjen e tina. Sot është një natë shkëlqyeshme për neve. Faleminderit. Ilas, edhe unë të falenderoj edhe të mërgëzoj. Turoj, tani e ke një mik, jo vetëm për ti, po gjithë neve në Senat. Ne faleminderohemi edhe komuniteti shqiptar i cili mori pjesë aktive në votimin këtu, edhe Mark Kirku është një nga senatorët i përkrahës i çështjes shqiptare këtu. Nga Kongresi në Senat do të jemi më të fortë. Unë e ndi veten shumë të gëzuar sonte në këtë atmosferë impozante, përshëndes juve dhe Harry Bajraktarin, të cilët morët rrugë të gjatë të vini të na shihni se si krijojmë miqtë ne këtu, ashtu që bëni ju në New York. Kosova do të shkojë përpara vetëm me Mark Kirkun edhe me Amerikën. Faleminderit, përgëzoj ty edhe gjithë bashkëtetarët tonë nga këtu. Është një kënaqësi se Mark Kirk është mik i shqiptarëve tash 20 vite. Edhe me Mark Kirk me shkumën në Senatin Amerikan do të është shumë mirë për kombin shqiptar, për trojë shqiptar në Ballkan, por edhe për Amerikën do të jetë shkëlqyeshëm. Sot do ta kem një mik në Senatin Amerikan shkëlqyeshëm, kongresmeni Kirk ose senatori Kirk tash është kryetari i komitetit edhe në Kongres, me kongresmenin Elliot Engel, jenë co-chairman, ta 6 vite, shumë një mik, një përkras i pamvarsis të unë. Është një krasi e madhe sot, si ti gjithëm sot të këto. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tash e kemi senatorin Kirk, ai cili gjatë bombardimeve të NATO-s në një forca serbe, luturonte. Korrekt. Është kjo një atmosferë impozante, tani po afrohet momenti kur edhe senatori Kirk do të arrijë në sallë, që ta ndajë këtë gëzim me gjithë neve. Këtu me neve është edhe bashkëdhetari tjetër nga Teçani, zoti Isuf Flaqi. Isuf, si e neve vetën zonte? E një vetën gëzum, edhe bashkëdusët për fashën se thajan se është një gëzim për një, është një ndimese madhe për qeshtin shqiptare. Mark Kirk është një sponsorusi i qeshtin shqiptare në përgjithësi. Ai bile nga ka përmtue në kampanë si dhe të viziton në Kosovën, Macedonin, Shqipnin edhe në përgjithësi. Pra është një gëzim i madhe, është një punë e komunitetit shqiptarë në Illinois si e ka përkra këtë njerit madhe. Edhe besojmë si jarët e fitores. Ju faleminderit shumë. E po vishte dashur, une edhe njëherë shfrytëzoj rastin që të përgëzoj gjithë komunitetin shqiptar, po shoqërisht komunitetin e shqiptar të Chicagos, të cilët ishin mjaft përkras edhe shumë aktiv në gjatë fushatës e tani senatorit Kirk. Yeah.
suffering mother Judy. Yeah!